12 efektiv policie të drejtorisë vendore të policisë Shkodër kanë rezultuar përdorues të drogës. Rezultatet kanë dalë nga testi i bërë për përdorimin në lëndve narkotike nga vetë policia e shtetit. Procesi për të verifikuar nëse mes radhëve të policisë ka konsumues të drogës ka nisur prej disa ditësh dhe ata që rezultojnë pozitiv pritet të largohen nga puna. Sipas burimeve në qarkun e Shkodrës, janë testuar 80 efektiv të cilët kishte dyshime se ishin konsumues të lëndëve narkotike. Ndërkohë 12 prej tyre kanë rezultuar pozitiv dhe një pjesë e tyre janë mbi 50 vjeç. Gazeta Panorama ka mësuar se disa prej këtyre punonjësve të policisë pretendojnë se nuk kanë konsumuar kurrë lëndë narkotike në jetën e tyre, ndaj pritet që të bëjnë padi penalin ndaj klinikës që ka bërë testet. Gjithashtu, ata kanë deklaruar jashtë kamerave se do të bëjnë testin e drogës në disa klinika të tjera për të vërtetuar që s'janë konsumues të lëndëve narkotike. Efektivët e policisë që kanë kundërshtuar rezultatet janë shprehur se janë duampirës dhe sipas tyre kjo mund të ketë ndikuar tek testi i drogës. Më 22 nëntor, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Gledis Nano, njoftoi se efektivët do t'i nënshtrohen periudikisht testit të drogës. Gledis Nano theksoi se kjo nisme ka për qëllim mbrojtjen e integritetit të punonjësve të policisë së shtetit, për të garantuar sigurinë e tyre në publik, si edhe për të ruajtur një imazh pozitiv të tyre në komunitet.